Veprimet e një anshme që kam potencial të përshkazojnë tensionet e brendshme dhe rajonale janë përmendrë Kosovës edhe me rastin e ndërrimit të komandës e këforit nga General Majori Oskan Ullutash të komandanti i ri Enrico Barduani. Në ceremonin ku morën pjesë presidenti Avjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti, komandanti komandës së forcave të përbashkëta aleate në Napoli, admirali Stuart Munch tha se çështjeve duhet të zgjidhen në dialogun kosovë serbi acting outside this dialogue të veprosh jashtë këtij dialogu, të veprosh pa përkushtim të vërtetë ndaj këtij dialogu ose të grindesh se çfarë do të përfshihet ose përjashtohet nga ky dialog, janë veprime që nuk do të arrijnë asnjë siguri kuptim plot. Për më tepër, çeveritë që veprojnë në mënyrë të njëanshme jashtë këtij dialogu në mënyrë të panevojshme për shkallëzim tensionet e brendshme dhe rajonale, si dhe dëmtojnë në mënyrë të panevojshme Komandanti deri ta shëmi këforit u i cili pa ti marë komandën pasurmi terrorist në banjës të zveçanit, tha se ka ende shumë sfida dhe tension në Kosovë. True, a visible, flexible, për mes një qëndrimi të dukshëm, fleksibël dhe të adaptuëshëm, ne kemi ndihmuar në parandalimin e rezicjeve për shkallëzimit dhe situatave që mund të kishin qua në incidente ose pa qëndrueshmëri. Pas pranimit të detyrës, komandant e ri i Enrico Bardoane foli për rëndësi në unitetit në funksion të siguris. Sfidat mbeten dhe situata e sigurisë vazhdo të evoluoj, randaj është jetike që ne të vazhdojmë të ecim për para së bashku. Pikresh në këtë frim, kam zgjedhur motën e më poshme latine për mandatin tim, Unitas Omnia Vincit, fiton uniteti i të gjithë njerëzve. Uniteti është thelpsor nëse arrim misionin tonë. Në ceremoninë e ndërimit të komandës së Kforit, presidenti Osmani ka nderuar me medalje ushtarake presidenciale generalin Ulutash për shërbimin si komandant i këtij misioni në Kosovë.